Më pas zoti Braçe. Po më thatë. Dakord, 10 minuta. Zonja deputete, Zotërinj deputetë, Të dashur qytetare dhe qytetarë që ndiqni këtë seancë, Në agjendë kushtuar problemeve tuaja, por kjo është hipokrizia më e madhe e tyre. Cilido që pati fatin të ndjekë lajmin e censuruar në mënyrë të padenjë nga mediat e kontrolluara nga Edi Rama, në të cilin shqiptarë të diasporës në Irlandë, emigrantët tanë, e zhveshën lakuriq, në kuptimin figurativ, kryetarin tuaj të Parlamentit dhe i thanë: ne jemi këtu se vidhni ju; ne marrim rrugët e botës. Dëgjoni, dëgjoni lajmet me zë e me figurë, se ju vidhni. Dhe më keq se kaq, jo vetëm vidhni, por ju mbroni hajdutët, ju bllokoni prokurorët, siç bllokuat në rastin “Balluku”. Ne ikim, ikim dhe vetëm ikim nga një tokë që është bërë tashmë për ne nga e bekuar në tokë e mallkuar, sepse ju vidhni, sepse ju, në vend se një ditë të ktheheni në njeri, bëni aktin si ai krimineli dje që shtypi dy engjëj dhe ia mbathi e i la aty pa asnjë ndihmë. Dhe ti duhet të thoshe se ai ishte një njeri i përkëdhelur i pushtetit. Pra, edhe ju e shihni që ajo vjedh, e shihni që vetëm kontrollin e fundit dhe kontrolli që është bërë para 5 ditësh. A e dini ju se Sokol Balluku me dhëndrin e tyre, Arbër Balluku, me të gjithë sojin që u kontrolluan, a e morët vesh ju që bëhej fjalë për të paktën 80 milionë euro në kërkim të grabitura prej tyre dhe ju e mbroni? A e morët vesh ju? Atëherë, çfarë seance bëni ju për hallet e qytetarëve, kur ai thoshte: ne ikim, marrim rrugët e dheut, se ju vidhni dhe s'lini gjë, s'krijoni asnjë mundësi? Ju, jo çdo njeri prej jush, nuk them, por në tërësi meritoni mbiemrin Balluku. A nuk është ky Enea Balluku, më thoni mua, i cili pret çdo ditë shtrigën e korrupsionit, lubinë, për t'i rregulluar letrat, për të falsifikuar? Më thoni pak, si mund të flisni ju për hallet e popullit apo edhe organizoni edhe seancë? Si mund të flisni ju kur jeni e vetmja qeveri, e vetmja qeveri në Europë, e cila në kulmin e çmimeve të naftës dhe gazit u hiqni fshatarëve subvencionin për naftën? A ka cinizëm më të madh se ky? A ka akt më të papërgjegjshëm? Kjo është një politikë jo vetëm e falimentimit të fermerëve, por e shpopullimit, largimit të tyre. Shqiptarët e dinë mirë se një nga mjetet e largimit të tyre nga ferma, nga toka e tyre, është nafta, nafta që s'blihet dot dhe me krah, me parmendë nuk ia dalin dot. Ndaj dhe ata nisen, ju vidhni, kurse ata marrin rrugët e dheut, Irlandën, Australinë, Norvegjinë, Alaskën, vendet më të largëta. A ka mundësi, si ka mundësi, që në kulmin e shtrenjtimit të naftës, ju u thoni atyre se jua hoqëm edhe subvencionin e naftës, subvencionin të cilin e kanë të gjitha vendet përreth, e kanë të gjitha vendet europiane? Lexoni, e shet me 1500 në pompë Maqedonia, po fermerëve ua jep me një çmim ndër 1000. Po kështu Kosova, po kështu Serbia, po kështu Gjermania, po kështu çdo vend europian. Kurse kreu i juaj, kreu i juaj, del e u thotë se e ka hequr Europa këtë, e ka hequr, i thoshte një fermeri, në një kohë kur Europa e ka dyfishuar. Dhe këta fermerë të tjerë përveç shqiptarëve marrin qindra milion taksa nga taksat e fermerëve europianë, ndihmë nga IPARD-i, kurse ju i morët e i vodhët të gjitha paratë e IPARD-it dhe i privuat fshatarët shqiptarë nga 130 milion euro, të vetmit në rajon që s'marrin dot nga IPARD-i. E dini ju këtë apo jo? E dini sigurisht, por ju jeni ballukër, shumica juaj, jo të gjithë, s'mund të them se është, ju jeni ballukër, ju jeni ballukizuar. Absolutisht! Çfarë, si mund të flisni ju, edhe du më falni, duhet ta përgëzoj, janë nja dy, tre aty në kat të dytë të Partisë Socialiste që nuk e pranuan lubinë. Të kenë burri të thonë, kanë bërë gjest shumë të mirë, sepse absolutisht nuk e bëj për diversion, por e bëj për t'i lavdëruar. S'pranohet ajo, ajo nxirret jashtë kudo që është, një e cila është simboli më i urryer i hajnisë shtetërore, i abuzimit shtetëror. Dhe kreu i juaj, prej një jave, prej ca ditësh, merr në dorë dosjen Craxi. E morët vesh ju? Dhe miqtë e mi italianë më pyesin, çfarë do ky dosjen Craxi? Me ca pyetje shtesë. Craxi është socialisti që ia mbathi pasi vodhi dhe u instalua në Tunizi. Po, po, e dini mirë ju. Edhe këto vizitat e tij nëpër vendet e gjirit, druaj se kanë të njëjtin kuptim. Çfarë i duhet dosja Craxit? Më thoni mua ju. Si ka mundësi që ky të marrë dosjen e Craxit tani, më thoni pak. Ka mundësi, sepse e din që është në rreth të kuq. Është në rreth të kuq nga shqiptarët. Shqiptarët nuk do ta falin atë. Është absolutisht i pashpresë. Është bërë famoz. Aktet e tij janë bërë tashmë të njohura në mbarë botën. Dhe ju thoni se po e turproni Shqipërinë, se po e demaskoni Edi Ramën, po e denonconi. Po e turpron ai vetë njeriu, Shqipërinë dhe çdo gjë me vjedhjet e tij, me qëndrimin e tij cinik ndaj fermerëve shqiptarë. A keni ju në zonat tuaja fermerë? Nuk keni, sigurisht. Se po të kishit, ju nuk lëshonit parlamentin pa ul naftën. Ju nuk lëshonit parlamentin pa shtu fondet, pa shtu fondet për vaditje, pa ndryshuar sistemin fiskal. Por për ju, ata nuk ekzistojnë. Po kjo do të thotë të silleni si fuqi koloniale ndaj qytetarëve, ndaj fermerëve. Dhe rrini, lajme, miliarda këtu, miliarda aty. A ju kujtohen ju miliardat e Shell-it? Ju kujtohen ju se do krijonte fondin e madh të investimeve si Arabia Saudite? Mbaroi? Sado unë thashë këto gjëra, po ju nuk keni zgjedhës. Ju i keni qytetarët vetëm për t'i vjedhur dhe për t'i larguar nga Shqipëria, ashtu siç i thanë emigrantët në Dublin Niko Peleshit. Po pse e çoni atë? Mos shkoni të paktën. Mos dilni se jeni krejtësisht të konsumuar. Jeni të turpëruar. Nuk duan t'ju shohin.